Si me kë, moj? Me veten tënde ju përgjigje pyetjes. Jo mua. Jo me kë? Moj Gerta si me kë? Jo, jo me kë? Moj Gerta si me kë? Me kë? Gerta, i bën një dush të kthjellojë se të të është bllokuar truri. Sepse më the, më the që kam vajt për gjumë në 7 të mëngjesit dhe jam pa gjumë fare. Kuptove? Dakor. Me atë kohë nuk do afrohem kurrë. Me atë nuk do afrohem asnjëherë. Më fal, më fal, më fal. Të kanë nxjerrë në nominim të përhershëm. E fale. Po. Dhe më heq mua të drejtën të fal. Kush je ti? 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 Kryetarja e Inkuizicionit. Kush jemi? Kryetari i Inkuizicionit në Spanjë, 1492-shin, nuk fali Galileo Galilein. Kuptove? Kurse më ka bërë Lolo. Me ty që s'di ku je. Po mirë, ti e ke aq më mirë. A më ka bërë Lolo, aq më mirë për ty. Se që kam zero. A jam lojtari zero unë. Po lojtari zero jo. Pse më nxore te Pandora? Atëherë, përpara lojtarëve të fortë që unë konsideroj, Unë jam zero. Je, po dhe ato kanë ato Janë zero dhe ata. Do me thënë, fete prajmi. Përballë meje Gjora përballë meje tre lojtarë. Po, Ndërkohë ishe përjashtuar nga nominimi. Po në mendjen tënde ishin përballë teje. Tani u bëre gjysma gjen. Të falenderoj shumë. Do i them Dimalit, do i them Dimalit, unë bëj, unë bëj atë që ndjej se jam i vërtet. Unë nuk bëj skenare cepave. More vesh, mora thuaj. As mbledh byron politike, vë vizoren edhe mat favoritat, flirtimin, kuptove? E kupton ça aty? Ka ik komunizmi nga Shqipëria, po komunistët s'pasken ik akoma spiunat, operativ të lagjes. Dhe mendja e skemave të Rozana Ke ndonjë kundërshtim Aldo Marku? Ke ndonjë kundërshtim? Se më pe dhe po qeshje. Jo, ironinë e kuptoj unë. Si jo? E kuptoj ironinë. Livja zemër. Tjetra zemër. Tani është kjo tjetra zemër. O Barcoleta Aldo Marku. Kam degjeneru veten time. Unë si burrë 51 vjeç. Të më thot ajo mua pervers dhe maniak. Po, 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 po. Po duhet të jesh